Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti për zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Zbulohet më në fund kura për të pastruar sekrecionet dhe blokimet e mushkrive një herë mirë. Blokimi I gjoksit dhe kryimi I mukozës mund të jetë rezultati ftojës e zakonshme, gripit, azmës, pneumonis dhe infekcioneve të tjera të rrugëve të frymarjes. Simptomat e blokimit të gjoksit përfshin dhimbje gjoksi, koll, dhimbje fyti, vështirësi në gëlltitje dhe marra mëndje. Ja disa mënyra naturale në shtëpi. Ujë të ngrot. Pini një gotë me ujë të nxehtë 2-3 herë në ditë. Ujë do të ndihmojë në shpërndarjen e mukusit të akumuluar në traktin tuaj të frymarjes dhe do të siguroj lehtësim. Gargar me ujë të kripur. Merrni një gotë me ujë të nxehtë dhe shtoni një lugë gjelle krip në të. Bëni një gargar për 1-2 minuta, 3-4 herë në ditë. Uji I kripur do t'a liroj grykën dhe do të zbut kollën. Uji I ngrohtë me lëng limoni dhe mjalt. Mjalti është një shpërbërës shumë I mirë natyror për gëlbazën dhe vitamina C e pranishme në limon do të ndihmojë në rritjen e imunitetit tuaj. Merrni një gotë të nxehtë me ujë, shtoni një lugë me lëng limoni dhe një lugë gjelle mjalt dhe pini këtë përzierje 2-3 herë në ditë. Çaj xhenxhefili. Ju mund të përtypni xhenxhefil në formën e tij të papërpunuar ose mund të bluani disa copë xhenxhefili. Zieni atë në ujë për 10 minuta dhe pini 2-3 herë në ditë. Ju mund të shtoni mjalt për rezultate më të mira. Thithja e avullit me vaj e koalipt. Shtimi disa pikave të vajte e koaliptit në ujë të ngrohtë dhe thithja e avullit do të japë rezultate më të mira, pasi vaji koalipt ka vetit analgjezike dhe antibakteriale. Marrja një dushi të nxehtë dhe thithja e avullit thellë në mushkrit tuaj gjithashtu do të jetë I dobishëm. Majdanoz. Përtypje disa gjethrave majdanoz e trash, mukusi në fytë dhe mushkri, kështu që do të hiqet lehtë. Ajo gjithashtu do të ndihmoj në lehtësimin e dhimbjeve të gjoksit, të shkaktuar nga mbingarkesa. Qumësht me shafran, mjalt dhe piper të zi. Përzini një gotë qumësht, shafran, një lugë gjelle, një lugë gjelle piper të zi dhe një lugë gjelle çaj mjalt. Përzieni dhe pini 2 herë në ditë. Uthull molle dhe mjalt për pastrimin e mushkrive. Inflamacioni dhe akumulimi I sekrecioneve në mushkri, si pastoje të ftohorës apo gripit, mund të shkaktoj probleme në frymarje dhe në gjumë. Blokimi që shkaktohet në krahëror shoqërohet me koll të fort, në përmjet të cilës mushkrit përpiqen të pastrohen. Gripi dhe e ftohura nuk janë të vetme që shkaktojnë blokim të krahërorit nga sekrecionet, apo ndryshe gëlbaza. Një gjë e tillë mund të ndodhë si pastojë bronkitit, azmës, fibrozës cistike dhe alergjive. Ju mund t'ju vini në ndihmë mushkrive tuaja duke konsumuar lëngje të ngrohta të kockave, supa dhe çajra bimor. Gjithashtu një I rritur duhet të konsumoj një lugë gjelle me mjalt çdo 3-4 orë. Ushqime të tjera të dobishme për pastrimin e sekrecioneve dhe pastrimin e mushkris janë hudra, limoni, erzat, shega dhe xhenxhefili. Pastrimi I mushkrive nga sekrecionet, përbërësi që do t'ju duhen, janë gjysmë lugë çaj me xhenxhefil pluhur, gjysmë lugë çaj me specë djegës pluhur, çerek filxhani çaj me uthull molle të pafiltruar, 3 lugë gjelle me mjalt dhe çerek filxhani çaj me lëng të freskët limoni. Zieni së bashku uthullën dhe lëngun e limonit. Sa po të marrë valë, hiqeni nga zjarri. Shtoni mjaltin, xhenxhefilin dhe specin djegës. Përzieni mirë së bashku derisa të përfitoni një lëng me një përmbajtje homogjene
të cilën duhet ta hidhni në një shishe qelqi. Rekomandohet të konsumoni një lugë gjelle 2 herë në ditë për 2 ditë në 3 ditë me radhë. Njerëzit që kanë probleme me fjetjen, si pasojë bllokimit të mushkrive apo sekrecionet e trasha, rekomandohet të përdorin dy jastëk. Koka duhet mbajtur ngritur që të pengoj kollën dhe problemet me frymarrjen. Ju duhet të shkoni tek mjeku nëse sekrecionet zgjasin më shumë se 3 ditë, përkejsohen ose kanë ngjyrë jeshile apo të verdhë. Kujdesi për mushkrit do të thotë për kujdesi edhe për organet e tjera, me anë të cilave funksionojmë. Janë disa ushqime që sipas ekspertëve ndikojnë në pastrimin e mushkrive. Çaji i gjelbër. Një filxhan i ngrohtë me çaj të gjelbër ndikon në pastrimin e organizmit nga toksinat, si dhe ndihmon sistemin tretës të njeriu. Lëngu i limonit. Limoni është i pasur me antioksidant, vitamin C dhe acid folik. Të trija këto komponent kanë një efekt të jashtëzakonshëm në pastrimin e mushkrive. Lëngu i ananasit. Shmangja e pijeve të gazuara është një ndihmështesë për mirëmbajtjen e mushkrive. Andaj lëngjet e frutave janë ato të cilat mundëson një pastrim general të tyre. I tillë është lëngu i ananasit. I pasur me antioksidant, rekomandohet të konsumohet gjatë drekës. Lëngu i karotës. Karota është e pasur me vitamin A, K, C dhe B, dhe lëngu i saj rrit nivelin e alkalinës në gjak. Studimet kanë konfirmuar se disa karota në ditë ulin e rrezikun e sëmundjeve të mushkrive. Xhenxhefil. Xhenxhefili është një aleat kundër sëmundjeve të këqija, duke përfshirë këtu edhe ato të mushkrive. Lëvorja portokallit pastron mushkrit nga elmet e marra. Lëvorja portokallit është shumë e mirë për pastrimin e mushkrive, nga helmet e marra nga ajri dhe substanca që shkaktojnë alergji. Lëvorja portokallit është e pasur jo vetëm me vitamin C, por edhe me vitamin A, enzima, fiber dhe pektin. Vitamina C është fantastike për sistemin imunitar, veçanërisht në kohët kur ai ka më shumë nevojë që të luftoj të ftohtën dhe gripin. Përveç vitaminës C, lëkura e portokallit përmban flavonoid, kalcium, magnez dhe bakër. Flavonoidët janë antioksidant që jo vetëm pastrojnë mushkrit, por edhe pengojnë shfaqjen e tumoreve. Njeriu është i ekspozuar nda një niveli të lartë ndotje dhe toksinash, që vështirësojnë punën e mushkrive. Ajri është i ndotur dhe të gjitha substancat që futen në trup depozitohen në mushkri duke rënduar funksionin e saj. Lëvorja portokalli duhet pastruar mirë me sodë buke për të larguar pesticidet. Ajo duhet konsumuar rregullisht, ndonse është vështirë për t'u kafshuar dhe për t'a përtypur. Ju mund t'a përfshini lëvorën e portokallit në shumë lëngje frutash, ose t'a thani atë dhe më pas t'a bluani, derisa ajo të bëhet pluhur. Ekspertët zakonisht sugjerojnë që pluhurin e lëvorës e portokallit t'a konsumoni me sallata dhe gatime të ndryshme në rutinën tuaj. Çaj lëvorës së portokallit për rrugët e frymarrjes. Lëvorën e thatë të portokallit mund ta shfrytëzoni edhe për një çaj shërues dhe plot shije. Për këtë çaj, që rekomandohet edhe për duhan pirësit, duhet të përdorni 250 ml ujë dhe një lugë gjelle me lëvorë portokallit të thatë, mundësisht të shkërmoqur. Zjeni së bashku dhe më pas lëvorët mbajni në ujë për një orë. Pas një ore kulloni çajin, shtoni pak mjalt për ta ëmbërthuar dhe pijeni të ngrohtë. Këtë çaj mund ta pini rregullisht çdo ditë për të pastruar rrugët e frymarrjes dhe pastruar mushkrit. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona. Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato, faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndani këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.